Fillimisht falemdojmë Allahun Azza wa Jell, i cili na bëri pjesë marrës të dinit të vetëm të pranuar të kaj. Falemdojmë Allahun Subhana wa Taala, i cili na i dashuroi besimin në zemrët tonë, na njoftoi me armikun e përbetuar, i cili përpiqet që t'i ban bita ademit banor të zjarit. Ne edhe më te i vazhdojmë të flasmi mbit në trigat e shejtanit, duke lutë Allahun Azza wa Jell që nga kurthet e ti Allahu Azza wa Jell të nëmbron. Lusim Allahun Azza wa Jell që Allahu të nëthrehon në mëshiren e ti dhe të dalmi prej kësaj dunjaje faqebar nga dhjimtar, ku Allahu Azza wa Jell e krijoi këtë dunja dhe e la shejtanin që të mbijeton deri ditën e fundit të kësaj dunjaje, sprovë për bitë ademit. Dhe na njoftoi Allahu Azza wa Jell se armikun e përbetuar e keni shejtanin. Betejë mes njeriut dhe shejtanit, vëllezër të ndershëm, vazhdon. Për këtë arsye, shejtani është ai i cili përpiqet me çdo mënyrë që njeriu ta lajthit nga rruga e Allahut Azza wa Jell. Shejtani është ai i cili përpiqet, siç e nxjerri Ademin dhe bashkëshortën e tij nga Xheneti, të privon dhe bita atij nga mirësitë e Allahut Azza wa Jell. Një ndër intrigat e shejtanit është zbukurimi i veprave të liga. Dhe treguam në hitbën e kaluar se si shejtani manipulon me birin Ademit, ja zbukuron veprën dhe mëkatin më të shëmtuar, më të urrejtur tek Allahu Azza wa Jell, që është i bajsh ortak Allahut Azza wa Jell. Para të transmitohet, ku Allahu Azza wa Jell është ai i cili ka thonë dhe është në formë të çuditur, është çudi me bita Ademit. Unë i krijoj ndërsa ata që tërkan e adhuroj. Unë i fornizoj ndërsa ata mirë njohës falemderuës ndaj qerve paracitë. Si kur njeri në këtë dunja ti kish e bo mirë të njetën tonë, mirë po ai i falemenderon të qerë do të ishe i natos me ta, ndërsa të ti e ai cili Allahu Azza wa Jell të begatoj me shumë begati dhe nuk të privoj nga këto begatit, t'i boni të jenë të vazhdushme me ty. Mirë po vend sfide e shejtanit, vend zbukurimet dhe manipulimet e shejtanit, e haron rrugën e Allahut Azza wa Jell. Haron pse ke ardhë në këtë dunjo. Haron se një ditë do takohesh me ta. Haron se kjo bota është kalimtarë. Haron se Allahu Azza wa Jell Xhenetin e zbukuroi për ty. Kush është ai manipulusi më i madh? Pra vëllezër të ndershëm, shejtani mallkuar. Një ndër zbukurimet që ja ban birit Ademit, e ban njeriun që të pretendon dhe të mendon se ai është më i mëshur, më i aft se sa atë që Allahu Azza wa Jell e ka zbrit në librin e ti, apo e ka dërgu mes pejgamberit të ti, i e përparësi logjikës të mangër të ti para shëriatit Allahu Azza wa Jell. Kjo ishe ajo që e fondosi dhe e nxjerri nga Xheneti, po dhe nga rahmeti Allahut Azza wa Jell, iblisin, shejtanin e mallkuar,
edhe pse thuhet se 8000 vite ka adhuru Allahun Azza wa Jall. Kush e bëni atë të jetë mendje madh, logjika, pretendimi se është i aftë dhe i mençur. Ku Allahu Azza wa Jall urdhëroi, urdhër i prerë, që nga robët e tij nuk pritet që të hamendjen apo të kujtohen apo të mendohen djerë. Ornoj Allahu Azza wa Jall që t'i banë sejdë në shenjë respekti Ademit a.s. Me qëfar u arsjetu iblisi, shejtani mallkuar, arsjetohet se unë si t'i përulem një krijese, ku unë jam më i aftë se ajë, unë jam më i mirë se ajë. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Mu më krijove nga zjarri, ndërsa atë e krijove nga dheu. Pra sipas shejtanit, se zjarri është më i mirë se sa balta apo dheu. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall vetëm me këtë pretendim e konsideron shejtanin se është bom mendje madh. Pra vlejo të ndërsh, nëse shejtani mallkohet dhe dëpohet nga rahmeti Allahut, vetëm për çkak një sejdë që nuk pranon të përfil një urdhër të krijuesit të ti, si mendojmë ne të përfitojmë dhe të jemi pjesë marrës në mëshirën e Allahut, të bëjmë pjesë në shpërblimet e Allahut Azza wa Jall, kurse ne për çdo ditë të rebelohemi ndaj krijuesit tonë dhe nuk pranojmë jo një sejdë, po t'ja bojmë Allahut Azza wa Jall ma shumë se një sejdë e në mesin e muslimanëve të ashtuquajtur, pretendojnë se do t'jenë banor të gjennetit dhe shkojnë tek Allahu Azza wa Jall pa asë një sejdë. Kush është ata që i boni me një mendhej, ashtë për çkak se ata menduan se janë më të aftë, menduan ata se të janë më të meqër se sa atë që e zbriti Allahu Azza wa Jall në librin e tij.